Faleminderit e ndëruara kryesuese, të ndëruar kolegë deputet, tema me cilën është tu kjo seancë e Kuvendit të Kosovës është një rëndësie të jashtëzakonshme, edhe për te përplasjeve tona politike, do duhet vërtet që përveç propozim rezolutës së propozuar nga LDK-ja, që duhet të miratohet, vërtet ka nevojë që bashkarisht të gjithë të bëjmë edhe plasim ndryshimet e ligjit cilat janë të domosdoshme. Edhe disa nga deputetet e mazhorancës që vetë e pohojnë dhe e vërtetojnë që ky projekt ligj është fuqi nga viti 2018 dhe është mirë që është ky ligj në fuqi dhe që është mirë që edhe zbatimi ligjit duhet të ndodhë, edhe vlerësimi pronave duhet të ndodhë, edhe atë pa marë parasysh ose pa vendosur për dikën kriteret të ndryshme e për të tjera të më të leta. Ajo s'ka ka filluar të bëhet që një lloj metodologjie e kundër reagimit të kësaj mazhorance edhe qeveris është që deputetet e vetëvendosjes dhe qeveria e udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje kanë me shku në opozit duke u anku në opozitën. Kjo ka me qenë fakt kryesor i kësaj mazhorance që gjithë pushtetin e juaj keni mu anku në opozitën dhe duke u anku vetëm në opozitën keni me shku në opozitë, sepse asë një punë nuk keni të e bërë.